Kosova përkujtoi 15 vjetorin e ndërhyrjes së NATO-s, e cila i dha fund fushatës së pastrimit etnik atje. Ndërsa në Derçanë u shënuan 16 vjet nga epopeja ushtrisë çlirimtare të Kosovës në Dukagjin. Në këtë përvjetor, Komuna e Derçanit i dorëzoi titullin qytetar nderi kryebashkiakut të Tiranës dhe kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha, duke vlerësuar kontributin dhe mbështetjen e fuqishme të tij në procesin e shpalljes së pavarësisë dhe njohjes së saj ndërkombëtare. Vështirë është, ideja demokrat Basha është mbështetësi fuqishëm i rrugës së Kosovës dhe pavarësisë dhe lëbuz i madh në diplomaci, për njohjen dhe afirmimin e shtetit tonë në botë. Andaj, ishte me se i mërituar vendimi unanim e një zëri juaj asamblejës të ndëruar të Derçanit, që Zoti Basha me këtë çrim që po ja ndajmë sot ta kemi nderin e qytetit tonë. Është një nder dhe privilegj i madh. Fjalët e mia janë të varfra për ta shprehur. Ky që më bëni sot, duke më dhënë nderin e madh, titullin qytetar nderi i Derçanit, këtu në Derçan, në këtë ditë historike të historisë tonë kombëtare, në këtë ditë krenarie për çdo njeri që i thot vetes shqiptar, ditën e betejës së Gllogjanit me 24 mars 1998, ditën kur shqiptarët, kur dukagjinasit, kur deçanasit, dëshmuan forcën, guximin dhe kurajën e shqiptarëve për të mbrojtur të drejtën e tyre, trojet e tyre dhe të armët e tyre përmes pushkës së pavdekshme të familjes historike Aradina. Gjatë fjalës së tij, Basha tha se pavarësia e Kosovës ka hapur dhe perspektivën europiane të Serbisë. 16 vjet pas epopesë historike të Gllogjanit, të pohojmë, e tri pohojmë madje me zë të lartë, se jo vetëm qytetarët e Shqipërisë dhe të Kosovës, por madje dhe serbët po i kthejnë syt nga Europa. Ky, zonja dhe zotëri, është impakti që ka sjellë pavarësia e Kosovës. Ky është mesazhi më i shkëlqyer, më i drejtë për drejtë, më domethënës për ata që kundërshtuan pavarësinë dje dhe për çdo kënd që refuzon të njohë akoma shtetin e Kosovës sot. Duke sjellë në vëmendje të gjithë kundërshtarët e Kosovës së lirë të pavarur nga Serbia dhe përpjekjen e sotme të Rusisë për ta krahasuar Kosovën me Krimen, kreu i opozitës shqiptare deklaroi se asnjë ngjashmëri nuk ka mes tyre. Duam në këtë rast ripohoj edhe faktin se ata që deri dje e kundërshtuan me gjithë forcën e tyre pavarësinë e Kosovës, ata që deri dje u bën mburoje krimeve dhe spastrimeve genocidare nga agresioni serb, sot mundohen të apërdorin Kosovën si një alibi për të hequr paralelet papërdushme me veprimet e tyre në kundërshtim të hapur me drejtën ndërkombëtare. E kam fjalën këtu për qëndrimet e papërdushme në raport me gjendjen Krime, e cila është prej ndryshme. Ndaj dhe çdo paralele me këtë gjendje është e pavend dhe një justifikim i presidentit Putin dhe Rusisë, e cila ende se ka njohur Republikën e Kosovës. Vizita e kryebashkiakut Basha në Derçan nisi me omazhet në nderim të heronjve të kombit në qendër të Derçanit dhe në kompleksin memorial të ushtrisë çlirimtare të Kosovës në Gllogjan.